është skandaloze, po absolutisht skandaloze. Kjo që po ndodh ditët e fundit tregon se çfarë mund të hap dhe çfarë problemesh mund të krijojë një deklaratë nacionaliste për një vend të tërë, për një sër vendesh dhe në raportet midis fqinjve. Dëgjojeni këtë deklaratë, e cila është bërë nga një prej politikanëve më të rëndësishëm të Serbisë së sotme. Është deklarata e Ivica Dačić, ish kryeministër, ish kryetari i parlamentit, ish zëvendëskryeministër, ish ministër në një sër pozicionesh në Republikën Serbe, politikan që prej vitit 1992, 34 vjet në politikë. Është skandaloze. Dëgjojeni intervistën, deklaratën e Ivica Dačić, e cila bëhet në kontekstin e deklaratës së ministres të pushtetit lokal të Serbisë, bërë në datë 11 korrik në një intervistë për Kurier. Dëgjojeni intervistën e Dačić. I sada je Snežana Paunović kriva za etničko čišćenje. Sram vas bilo. Ona je rekla da svi koji ne osjećaju Srbiju trebalo je da se vrate u svoju matičnu državu, državu Albaniju. Po çfarë është kjo deklaratë? Deklarata është skandaloze dhe shpjegoj pse. Paunović, ministrja e pushtetit lokal e Serbisë, deklaroi në 11 korrik në një intervistë në Kurier që Miloševići në 1998 do kishte bërë mirë ta kishte bërë spastrimin etnik. Më pas Paunović pati një sër kritikash nga rrethet e moderuara dhe normale, rrethet pro-europiane në Serbi, padyshim nga Kosova, Shqipëria. Por ajo i qëndroi deklaratave të saj, duke thënë që deklarata ishte nxjerrë nga konteksti e para, e dyta që ajo i qëndronte deklaratës dhe e treta që ajo i qëndronte politikave serbe, politikave të Partisë Socialiste Serbe të vitit 1998. Reagimi i Paunović, e cila, sikur se thash, ka lindur në Pej dhe është rritur deri 25 vjeçë në Kosovë, kur është larguar në vitin 1999, u pasua sot nga deklarata e kryetarit të partisë saj, një prej politikanëve më të rëndësishëm të Serbisë në 25 vjetët e fundit dhe një politikan karriere prej 34 vitesh. Ivica Dačić, ish kryeministri i Serbisë, ish kryetari i Kuvendit, ish zëvendëskryeministër, ish ministri i brendshëm, ministri i jashtëm, ka një sër funksionesh në qeverinë e tij. Ivica Dačić shkon përtej deklaratës Paunović. Ai deklaron që po të gjithë ata që nuk e ndjejnë veten serb duhet ishin larguar në vitin 1998-99. Është deklaratë kriminale sepse rikthehet në thelbin e spastrimit etnik që serbët ndërmorën një sër kombesh dhe kombësisht të tjera në vitet 1991-1999. Është një deklaratë që shkon në vijën e masakrës Srebrenicës, të një prej masakrave më të frikshme që bota moderne ka njohur në shekullin e 20, duke përfshirë dhe masakrat e luftrave botërore. Është një deklaratë që shkon konform linjës së spastrimit etnik dhe të shovinizmit serb të fundit të shekullit 20, që në fakt daton më herët që në fillim të shekullit 20 me dizintegrimin e perandorisë otomane, por që u rikthye me Slobodan Miloševićin në vitin 1999. Ivica Dačić, ashtu si Paunović, ka lindur në Kosovë, ka lindur në Prizren. Baba i tij ka qenë oficer policie serb në Kosovë, oficer i policisë Kosovës, por me kombësi serbe. Ivica Dačić e di shumë mirë, ndryshe nga politikanë tjerë të lindur të rritur në Jugosllavi ose në pjesën serbe që nuk kanë pasur lidhje, se çfarë kanë bërë serbët në Kosovë. E di nga babai i tij, e di nga historitë e familjes, e di shumë mirë se çfarë plani është ngatuar. Ai është lindur në Prizren, është rritur në kufijtë e Kosovës, pra herë në Serbinë Jugore, e herë në Kosovë, dhe më pas ka mbaruar Universitetin për Shkenca Politike me një master në gazetari në Universitetin e Beogradit. Në vitin 1992, 26 vjeçar, është bërë zëdhënës i partisë së Slobodan Miloševićit. Më pas ka qenë një prej njerëzve të afërt Miloševićit, duke qenë jo vetëm zëdhënës, por edhe ministër. Në vitin 2001, kur Miloševići u dërgua në Hag, Dačići mori de facto drejtimin e partisë dhe në vitin 2006 me vdekjen e Miloševićit u bë edhe de jure kryetari i Partisë Socialiste Serbe, partisë e cila futi në luftë
civile të gjithë ish Jugoslavinë, e frymzuar nga tezat e Slobodan Miloševićit. Ivica Dačić ka qenë pjesëtar i planeve serbe të Miloševićit për spastrimin etnik në Kosovë. Ka qenë një prej atyre personave që frymzuan ose zbatuan me përpikmëri porosit e Miloševićit, që i mbrojtën publikisht tezat e tij për spastrimin etnik. Ka qenë një prej atyre personave që kanë menduar që shqiptarët nuk kanë vend Kosovë dhe ata duhet kthehen mbrapa në Shqipëri. Kjo është absolutisht një prej gjërave më të tmerrshme që një politikan mund të ketë në karrierën e tij. Natyrisht që për arsye të konjunkturave politike, dënimit Miloševićit, Ivica Dačić arriti të mbijetojë, ai u kthye një partner i Europës. Por mjaftoi një deklaratë vetëm me një ministre serbe, një deklaratë vetëm me një idiote politike, që Ivica Dačić të rikthejë dhe të rishfaq identik mendimet e tij politike dhe bindjet e tij politike. Deklarata e Dačić është kriminale sepse i rikthen dhe i fryn sërish problemeve etnike që në Ballkan kanë shkaktuar luftra, përplasje, të vrarë, viktimat pafajshme, spastrim etnik, masakra e tjerë. Një Serbi e cila synon bëhet antare e Bashkimit Evropian. Një Serbi në cilën Ivica Dačić ka qenë ministër i jashtëm, ka qenë kryeministër, ka qenë kryetar kuvendi, ka qenë ministër i brendshëm, ka qenë ministër në portofole të tjera, nuk mund të shkojë drejt Bashkimit Evropian duke pretenduar që shqiptarët e Kosovës janë të ardhur dhe që mbi të gjitha Kosova duhet spastrohej për tyre. Përkundrazi, Serbia duhet hynte në Europë duke dënuar spastrimin etnik, duke dënuar praktikat e Miloševićit, duke dënuar mendsinë dhe filozofinë kriminale të një klase politike dhe të një klase edhe intelektuale, siç ishte Akademia e Shkencave të Serbisë, që i fryu një prej masakrave më të mëdha në Ballkan. Sot Ivica Dačić, 27 vjet pas luftës, rikthehet pra pas ngjarjeve të Kosovës në vitin 1999, jo vetëm që nuk ka kërkuar falje, jo vetëm që nuk ju ka kërkuar falje viktimave të mbetura pavarur, po përkundrazi, po vazhdon dhe po i fryn një teze e cila është më shumë se 150 vjeçare elaboruar, gati 200 vjeçare në Serbi, dhe që e ka marrë përgjigjen nga shqiptarët, e ka marrë përgjigjen nga komuniteti ndërkombëtar dhe nga bota e qytetëruar. Jo, shqiptarët e Kosovës janë autokton trojet e tyre. Shqiptarët e Kosovës jetojnë në trojet që janë e tyre stërgjyshit, katragjyshit dhe të paret e tyre. Shqiptarët janë autokton dhe i kanë mbrojtur ato troje me gjak. I kanë mbrojtur më herët, i kanë mbrojtur dhe në vitin 1998-99 nga Slobodan Miloševići dhe Ivica Dačić përfshirë aty. Shqiptarët nuk largohen nga trojet e tyre dhe shqiptarët e Kosovës janë zgjatim natyral, normal i shqiptarëve të Shqipërisë. Austro-Hungaria dhe Italia në konferencën e Londrës e kanë paraqitur dhe shpjeguar këtë gjë dhe ka qenë bindur i gjithë komunitetin ndërkombëtar. Kanë rënë dakord që t'i mbetej Serbisë për arsye pragmatiste, jo për arsye historike. Për arsye se Serbia e pushtoi dhe nuk të riqej më mbrapa dhe se Rusia e mbronte në luftën e parë dhe të dytë ballkanike. Por, të kthehesh në një deklaratë të tillë, të kthehesh frymës së deklaratave të vitit 1990 e 1999, të kthehesh te filozofia Miloševićit s'është as më shumë as më pak, po një manipulim politik, është një, po themi, një mashtrim që deri tani është bërë Bashkimit Evropian, duke treguar që Serbia ka ndruar kurs dhe ka filluar të ketë një frymë të moderuar. Ja, mjaftoi një deklaratë, një debat publik që Serbia të kthehet te tezat e saj. Skandaloze, skandaloze. Turp për një politikan të këtij niveli dhe njëkohësisht ky është fytyra e vërtet e Ivica Dačić dhe e politikës serbe. Skandaloze.